Që s'po e thënë seancën. Ne i kemi votat edhe parlamentare dhe për qeveri. Ajo tashmë dihet dhe nuk ka asnjë votë. Mirë, po do të zgjedhim edhe parlamentare edhe qeverin, nëse përsëri shkojmë në zgjedhje. Prandaj nuk ka vlerë. Mos u prek! Ti mu nuk u prek, mos u prek në Ti mu pse më gjumë, Për pik qepit, se e një orë po rrani, po ma shtroni. Kena mi ullon, nuk kena mi ullon, nuk kena mi ullon, kena mi ullon, nuk kena mi ullon, Bravo. kena mi ullon, nuk kena mi ullon, kena mi ullon. Ma shumë se që ka qa. Herë keni gjujt edhe me dosene tjera, po s'ju kena lon. Kena mi ullon. Këty një herë edhe me dosene tjera keni gjujt, po s'ju kena lon. Kështu që mos piskat një kot. Po s'po mbynë, veç mama se e kam telefonin. Edhe disa palloma që më jep, se e pas këm vendosur me na lon. Jo, e kanë me na fresku pak, se zhek. A keni komunikim me zotin Dehari pse s'po e fton seancën vazhdimin? Personalisht nuk kam komunikim. Pse s'keni? Unë jo, po se nuk është detyre imja me komuniku me kryesuesin e seancës për atë. Punët i kemi të ndara, unë vazhdoj punën time në detyrat cilat i kam marrë përsipër dhe pres që të na thrasin në seancë dhe të kryj detyrën time si deputete e betuar. Prandaj, Në interpretimin tuaj edhe sa keni kohë për me konstitu kuvendin? Sa është 30 në ditë pritje? kemi nga momenti kur e kemi thirrë, kur është thirrë seanca konstitutive. Brenda këtyre 30 ditëve shumë shpresoj që do ta gjejmë një zgjidhje, sepse në fund fundit e kemi obligim me gjetë një zgjidhje. Me çfarë baze 30 ditë? Me qenë se është një nen që thotë se duhet të thirret dhe përfundoj brenda aty. Interpretimi ynë është që nga thirrja e seancës deri në konstituim të kuvendit janë 30 ditë. Kështu që Leni me fol, po thot. Pse po e leni me fol, po thot, se duaj me fol. Po tash, po. Po, dal mas shpires me gjutu edhe me E provun këta me zhurmë nja 20 veta, më futën që aty në qosh edhe mendojshin që me zhurmë. Po thot se po leni me fol, kanë dalë mas shpines, gjutu Harrojnë këta që 5 fëmijë kom rrit. Edhe zhurma është shumë normale. Eja një takim, eja një takim. Thirrini kryetar të partisë tuaj edhe eja një takim. Eja një takim. Eja një takim. Eja një takim, bëj marrëveshje. Eja një takim. Marr pjesë në zgjedhje për president, edhe gjithë me na gjithë moj. Ti Ganimeti, jap një zgjedhje. More, Zgjedhje grash me na gjithë mas Tana i kena përzon krejt. Bravo i thot. Ja të kujtojnë që s'kemi kauzë, sepse po, na kemi gjyqë vejar janë, kundër demarkacionit. Jemi mundu me ndalë të deputetën me votu kundër viktimave për dhunën seksuale. Jemi mundu me ndalë gjykatën speciale. Ajo si ju me që vendin zgjedhje, po bërtetën sa doni, po të keni. Thirre seancën. Kena thirrë me ardhë, po ju vjen, po. Thirre seancën. Po mendoj që për te që tyne qka i kemi duhet me ja u ofru mundësin me ardhë me hym rena. Se jeni kundër bashkatëtarëve, po s'po muj për ju çfarë gjeni të bo. Po çfarë gjeni të bo? Bashkatëtarët janë të prit jashtë, leni të hyjnë brenda. Thirre seancën. O, o lozojmë vend për të bashkatëtarët që kanë ardhur, mos bëj dikujt po mu. A jo, a? E ti jam të tregon mua me fol? Po le blerë, se s'flas me ty poshtë njerën. Ti thirre seancën. Ti thirre seancën. Njëjtë jem, deputete janë këto dyja, deputete jemi ne. Leni privilegjet, leni privilegjet. Leni privilegjet e pushtetit. Leni privilegjet e pushtetit. Thirre seancën. Thirre seancën. Thirre seancën. Pas kemi zgjedh gratë, ma me gjytë gratë. Ku e kish ishen e ujit? Lej privilegjet. Ku e kish ishen e ujit? Privilegjet lej. Ku e kish ishen e ujit? Ku e Demokracia kish janë këtë vend. E Ku e kish gjyti, ishen e ujit? Ku e kish ishen e ujit? Demokracia janë këtë Ku e kish Ti ishen e e thirr ujit? seancën zonjë. Ku e kish ishen e ujit? Ku e kish ishen e ujit? seancën. Ku e kish ishen e ujit? Ti e thirr. Ti e Po e kishin O, që të sa se janë të prit bashkëdhetarë të i brenda. Thirrë seancën ti. Unë se thirrë, e deputete. A e din kush e thirrë seancën? A e deputete. A e din, a një shko fol me kryesusin. Kujto kryesusi? Shko fol me kryesusin. Cili kryesus? E keni marrë shtetin peng. E keni marrë shtetin peng. Thirrë seancën. Thirrë seancën, mos e manipuloni një njerin mosh. A u kry filmi? Thirrë seancën. I kemi thirrë mërgimtarët, nxehtë është jashtë, ti kja u krijoj mundësinë le të vinë pak, po mosni. Po, a ka mundësi t'ja u krijojmë hapësirën le të vinë pak se i kena thirrë? I kemi thirrë publikisht në ardhë, nuk ka kuptim kështu. Nuk ka kuptim. Le të vinë, le të vinë. Po jeti. Ajde ne ta zhut, duhet me pas, e vazhdojmë asi të shkojnë ata, e vazhdojmë prapë, hiç s'ka problem. Mo bre gru mos gjuj, po mo bre gru se le nam, po mos mo një gjuj. A je deputet, a e ki forcën e argumentit, mos u bo, mos u bo, a ki, a ki edukata, a ki, mos, mos u sill si rrugaçe, lute mos. Lute, se kena përgjegjësi publike, dikush na këqyr, mos u sillni në këtë formë. Votat, Thirrë seancën, zonjë. e, që aty të votat është problemi. Se pesillni e për përsërit, se votat s'pi merrni. Kështu që silleni e pështilleni e te se ju zoj se keni me neve, ju e keni me që ata që na japin neve vota, që aty e keni ju, se me neve se keni. Bashkëdhetarët të vinë në sallë. Ah, PDK-ja kur viktimizohet, ku ku. Pare janë të po, çka të vjen ndërmend. Thirrë seancën. Thirrë seancën, shko që dosje. Kush ka thonë, nuk është mirë, nuk është mirë me rrejt. Nuk është mirë me rrejt, nuk është mirë me rrejt. Ke përgjegjësi për fjalën e folur, nuk është mirë me rrejt, nuk duhet me rrejt. Nuk duhet me fol, me rrejt. E. Gjykatën speciale që ku i ki antarët e partisë tënde që ta kanë bërë. Që ku i ki? Aty në lypja u gjykatën A, speciale. vetëndosja ka pengu qëto procese. Kështu që lejni ato filma. Seancën, e lej ti filmat. Ju ka dal era aty në sendeve. Ti lej filmat. Hajde një takim, diskutojmë, diskutojmë si njerëz, si njerëz të përgjegjshëm që kanë marrë votën qytetare me gjithë Ju që zgjidhje, keni marrë votën edhe thirrë hecim. seancën. E pse s'po e thirrni seancën? A muna me ditë na me ja shpjegu po Na pse mund s'po me e thirrni di që doj seancën? marrëveshje para se me hy kot në për Po doni procedurat marrëveshje që zgjedhjeve. po mirë, domethënë nëse ju s'arrini marrëveshje, kushtetuta nuk zbatohet apo? Zotni, na A është kemi ky argumenti 30 argumenti ne i kemi që nëse 30 s'ka ditë. marrëveshje, nuk zbatohet kushtetuta. Ne i kemi 30 ditë, ne i Ishte kemi mirë para 30 punës. ditë për ta zgjedhur kryetarin e kuvendit, doj me i shfrytzu maksimalisht A i keni edhe 30 plus? 30 ditët A i keni për 30 me plus? gjetë një marrëveshje A ju rreth mendoni që i keni edhe presidentit. 30 plus apo? Ne i kemi 30 ditë nga dita kur mblidhet kuvendi. Kështu Domethënë ju që doni deri më 7 shtator apo? Jo, nuk është 7 shtator, është 6 shtator. 6 shtator. 6 shtator. A po Gjatë kemi këtyre gjasë me 6 ditëve shtator, a? kemi nevojë me Media u dëruara, ne Ministri kemi e Drejtësisë po nevojë thotë deri me 7 Jo, shtator. Zotni, a- 60 ditë duhet kuvend, O, 6 zot, o shtator. zotni, a mos kom caktu zëdhënësa apo qysh? Po, jena të A mos debatu kom tash. caktu zëdhënësa Jena të qysh? debatu me ty. Po mos fol në emër tem. Çfarë po thotë? Nuk ti, jo. Kur themelohet kuvendi i Unë Kosovës? unë thash Thuaj, ne po, i po, kemi 30 ditë të Deri me cilat 6 do t'i shtator, apo? shfrytëzojmë Deri me maksima, 6 shtator. të cilat do t'i shfrytëzojmë maksimalisht për me gjetë një marrëveshje e cila e nxjerr vendin Deri atëherë nga na të suspendu kuvendin apo? Deri të rini marrëveshjen. Zotni, ato janë fjalët e tua, jo të Korrekte miat. me ju gjithë kolege deputete që mos me na gjuni pa asnjë arsye. Ke ti çfarë ndodhi, son s'kesh këtu. po, Çka s'po ndodhi kuptoj. koleget e tuja, Ganimetja, Ariana, Albana, Po jo Gjuni, pra Arbri i keni Uri, mësuar Ganimetja. që E para, të ne. metoda. Ju i keni pru këtë metodë. A i keni pru ju? Po veç pse? Pse kemi bona? Pse? Kundër zajednicës. Edhe kundër Kundër kujt? demarkacionit. E çka keni bërë me demarkacion? Na kemi qenë kundër Po e keni bërë gjykatës demarkacion? speciale që Po po e keni- flasim Ja, ja, këto. për gjykatë speciale s'keni Deputetët gjykat. që po gjujnë këto janë Kush e ka bërë demarkacion? Gjykatë speciale s'keni gjykat. Përparim, mos bën zhurmë. Deputetët që po bojnë deputetët që po bojnë zhurmë janë deputetët që kanë votu kundër viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Demarkacioni mol në Që kjo është e para. Ku e demarkacioni? E dyta, e dyta. Duhet pse nuk jeni të gatshëm me i shmang zgjedhjet e reja? Pse nuk jeni të gatshëm me votu presidentin? Votojeni kundër. Demarkacionin me Malin e Zi e keni bo që shukon. A keni ndryshu? A keni këtu? Jo. E keni bo asociacionin, e keni bo autonomi. Për gjykatë speciale s'keni qitë gaz. Jeni tu folë gjana për të cilat nuk besoni asgjë. Nuk folit pa vërteta kurrë. Pa vërteta. S'ke qitë gaz, gaz nuk e qitë. Pa vërtet. Gaz nuk e qitë. Dëgjoj fjalitë e mia, unë pa vërtet s'flas. A ke qitë gaz për gjykatë speciale? Nuk e qitë. Gjana që s'i besoni asgjë që s'është korrekt. Njerëz të shtin qizu Nuk e qitë gaz për kuvend. Kush foli për gaz? Gjykatë speciale s'ke qitë gaz. Kush foli për gaz? Edhe një apel. A mund ta gjejmë një a mund ta gjejmë një mirëkuptim me e liru hapësirën me ardhë mërgimtarët me... Bashkatdhetarëve të vinë sallë se janë tu prit jashtë dhe është e nxehtë. Vinë bashkatdhetarët, ndërkohë, liderët e partive, ulen tavolinë, diskutojnë, mirren vesh dhe vazhdojnë punën. Që unë po të thonë, Jemi bashkatdhetarët këtu. Nëse ujë po të pengon Arbërie, por ujnë... O jo, mu sot të pengu. Po tash Po më pengojnë si e jetë këtu. Sepse është Ja, tash ti po bëj zhurmë. Jo, Tash ti po bëj unë s'bëj zhurmë. Nëse ti don mos me Unë dëgju s'bëj ujë, zhurmë. kërko falje për gazin që s'bëj ke hedhë zhurmë. dhe unë të kërkoj falje për ujin. Unë kom hedh gaza? Kërko falje për gazin që keni hedhë. Unë kom hedh gaza? Për dhunën që keni pru. Jo keni pru dhunën në kuvend, jo na. Jeni Jo keni pru manipulu, dhunën, jo na. Dhunën e ka pru Vetëvendosje. Dhunën e ka pru Vetëvendosje. A dalim i takojmë Po ju nuk bashkatdhetarët mundeni, aty ministër. jashtë? Pritem, dalim i takojmë bashkatdhetarët jashtë, këta le të bojnë zhurmë këto. Po shkojmë na po i takojmë bashkatdhetarët, këta le të rrinë këtu. Rrini këtu, na dalim. Hajde. Nashta kanë edhe serialin e dytë. Serialin e dytë. Po qa me bo? Jashtë, po reja. Na po shkojmë për e flasim atje. Po një me po vjen. Se se ndjet.